Pas një justifikim si as një herë më parë, 13 këshiltar të Lëvizjes Socialiste për Integrimin në Bashkinë e Durrësit kanë bojkotuar mbledhjen e këshillit bashkiak të qytetit bregdetar, ndërsa të djathtët kanë bashkuar votat me të majtët. I gjithë grupi i LSI-s ka bojkotuar mbledhjen në grup, ndërsa përfaqësuesi vetëm i saj ka qenë sekretari i këshillit Armand Traga. Në mbledhjen e radhës ku diskutuan 16 pika nga rendi i ditës, 15 prej tyre morën miratimin me votat e këshilltarëve të djathtë, të cilët për herë të parë bashkuan votat me socialistët. Edhe pse nuk ka pasur asnjë deklaratë zyrtare për mungesën e LSI-s në mbledhje, burime nga kjo parti bëjnë me dije se mos pjesëmarrja është çejf mbetje për disa vende pune që nuk i janë dhënë LSI-s nga PS-ja. Në mbledhjen e konsideruar si mjaft të rëndësishme, ndër të tjera Këshilli Bashkiak miratoi listën e përfituesve të banesave sociale për 126 apartamente në lagje numër 17, si dhe sistemimin e tarifave për plazhet private në njësitë vendore në Durrës. Subjektet në plazhin e Durrësit e në shkëmbin e Kavajës do të paguajnë 500 lek për metër katror të zënë, ndërsa në Rrushkull, Gjiri i Lalzit nga 200 lek metri katror dhe 100 lek metri katror për plazhet private. Gjithashtu, në mbledhjen e radhës së Këshillit Bashkiak u akorduan 25.4 milion lek për ndërtimin e urës që lidh fshatrat Jub e Rrushkull, ndërsa 4.9 milion lek u akorduan për kryen e punimeve emergjente nga rrëshqitja në Kodërvil.